www.radioviz.pendimi.com. Radio-shi që nuk na pengojnë fare për shkak se nuk kemi nevojë të turpërohemi para të tjerëve, themi që jemi musliman. Siç po ndodhte disa për të disa të tjerë dhe po ngurojnë dhe fregohen që të thënë që janë musliman, por kundrazi unë jam shqiptar, po jam musliman dhe feja nuk na pengon atë shumë, por kundrazi vetëm na motivon dhe na bën që të jemi më të guximshëm dhe më të fortë. Është e vërtetë që unë jam, në më thonë, edhe kam qenë vitin 2012 kam qenë në haqë, kam kryo edhe këtë obligim. Mundohem që të i kryo obligimet e mija, në më thonë, fetare, mi po realisht ndoshta nuk kam mundësi të i kryo gjitha obligimet në gjami për shkak se kemi aktivitetet shumë të ditore, mi po është e pamundur ndoshta të zgjohemi në mëngjes dhe të mos e falim sabahun, ku zakonisht edhe puna ime në komunë fillon pas namazit faljes sabahut, kur pas e falim sabahun, ku tani veç sabahun është, në thonë, para orës 6, 5 e dishka, në ora 5 e 20 apo 5 e 30, u çdo ditë jam vendin. Do ne kemi bashkëpunim me Bashkinë Islame, kuptohet që jemi munduar që është në vitin 2012 që ta ndihmojmë. Në thonë, Bashkinë Islame për shkak se jemi të vetëdijshëm, se edhe Bashkia Islame ka problemet e veta, që atë qytetarët nuk e paguajnë sa duhet kontributin, prandaj ka pas vështirësi të shumta, kështu që me iniciativën time dhe për krahin e kuvendit komunal, thonë pa hezitim, nuk bëhet fjalë vetëm për gjithë kuvendart, në gjithë këshilltarët komunale kanë përkrahur një kërkesë të tillë dhe është marrë vendim që të hiqen shpenzimet e varrimit për të gjithë qytetarët, domethënë për të gjitha rastet mortore në territorin e komunës së Hanit të Lezhit. Fillimisht ne kemi nënshkruar një marrëveshje të mirëkuptimit me Bashkinë Islame të Hanit të Lezhit, që asaj ku e ka qenë kryetar doktor Musa Vila, kemi nënshkruar domethënë marrëveshjen e bashkëpunimit ku Bashkia Islame krijon gjitha obligimet për rastet mortore, ndërsa ne pasi që Bashkia Islame sjell certifikata të vdekjes për qytetarët, atëherë ne i paguajmë bazë numrit certifikata të vdekjes. Shumë e mjetëve ka qenë 170 euro atë sa kanë kërku Bashkia Islame që kanë qenë të nevojshme për një rast mortore.